Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës miratoi sot kthimin në muze të shtëpisë së lindjes së shkrimtarit të shquar Ismail Kadare. Shtëpia është gati në përfundim të restaurimit të saj të plot pas djegjes nga zjarri aksidental në vitin 1999. Ministria Shqiptare e Kulturës dhe Bashkia e Gjirokastrës do të administrojnë vlerat karakteristike dhe muzeale të shtëpisë shkrimtarit, e cila pritet vizitohet nga mira turist vendas dhe të huaj. Ismail Kadare është shkrimtari më i njohur shqiptar i përkthyer sot në botë në rreth 50 gjuhë. Korrespondenti Raimond Kola ka përgatitur kronikën vazhdim. Në shtëpinë Kadareve në Gjirokastër, një grup mjeshtri shërahin me çekiç dhe me dal të hekur i gurët për t'i vendosur në rrugën e kaldrëmt. Një hark i madh që ndante dy lagjet me divestime të ndryshme, tashmë është lartësuar. Njëri prej mjeshtrëve thotë se çukitja e gurëve bëhet që ata të përputhen me njëri tjetrin dhe të realizohet forma e radhëve që shtrohen hap pas hapi. Shtëpia e Kadares, që u doq gati 15 vite më parë, tani po shkon drejt restaurimit të saj të plot. Drejtori i kulturës kombëtare në Gjirokastër, Albert Kasi, thotë se më në fund çështja është zgjidhur dhe shtëpia pritet të përfundojë në janar të vitit 2016. Që më në fund kjo çështje është zgjidhur, sepse pasi flasim për një shtëpi të një njeriu shumë të rëndësishëm të letrave shqipe, punimet po ecin sipas programit, e ideja është që me rastin e ditës së shkrimtarit të inaugurohet në janar të 2016. Në mjediset e brëndshme të Kadareve janë ruajtur elementët e vjetër që i shpëtuan djegjes aksidentale dhe mjeshtrit po punojnë aktualisht të ruajnë traditën e ndërtimit Gjirokastrit, madje deri dhe në punimet e elementëve të tavanit apo të gurit. Vet Kadare në krijimet e tij ka bërë një biografi të plot kësaj shtëpie, e cila mendohet të kthehet në të vizitueshme për të plotësuar interesin e mira vizitorëve që mbrin nga vende të ndryshme të botës. Ndërkohë një tjetër shtëpi e njohur, ajo e disidentes antikomuniste Musiniko Kalari, pasi u ngrit nga familjarë dhe u kthye në muzeu Doq një vit më parë nga një zjarr po aksidental. Megjithëse nga autoritetet vendore dhe qendrore u premtua se shtëpia do të ringrihej, nuk ka ende hapa në këtë drejtim. Muret nuk janë dëmtuar dhe shumë prej objekteve muzeale shpëtuan, pasi nuk gjendeshin në banesë gjatë kohës që ajo u Doq. Shtëpia dhe sot gjen një interesim të vizitorëve ndonse është nën rënoja. Një tjetër shtëpi e personalitetit të shquar gjyqtarit Teqerim Çabej ndodhet në rrezik degradimi. Shtëpia qëndron e mbyllur dhe pjesa monumentale e saj rrezikon të degradohej gjatë dimrit. Drejtori i kulturës kombëtare në Gjirokastër, Albert Kasi, thotë se është parashikuar një financim për këtë shtëpi e cila pritet të restaurohet. Ne jemi përdit pothuajse në një objekt, po një gjë që është situar diçka më e madhe akoma, sepse përgjithsisht detyrat tona janë mirëmbajtje. Kemi investim, sigurisht nuk janë shumë të mëdha, por kemi ndryrë emergjente te shtëpia profesor Çabejt. Dhe e cila është pjesë e një projekti më të madh, kemi hartuar projektin e plot dhe presim financimin apo daljen e fondeve për të ndërhyrë totalisht atje. Dhe sigurisht edhe një tjetër projekt i vogël tek një projekt mirëmbajtje të shtëpisë së Resove në lagjën Donavati 2. Shtëpitë e tre personaliteteve të mëdha të botës shqiptare plotësojnë një pasuri të vlerave arkitekturore të Gjirokastrës, e cila 10 vjet më parë u shpall pasuri botërore e njerëzimit. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.